Bashkia e Tiranës ka marrë përsipër që të rindërtojë nga e para të gjitha banesat e dëmtuara nga lëkundjet sismike me ndihmën e donatorëve. Një ndër përfituesit e parë është edhe familja e Safet Poçit në Farg, i cili është edhe i paralizuar. Jo çdo e keqe vjen për keq, ndonjëherë një fatkeqësi ose një dramë ose një traumë që ndodh na mobilizon edhe për të bërë ca punë që ishin për të bërë. Edhe në fakt në gjithë gjeografinë e periferive të Tiranës, kryesisht janë prishur shtëpitë e njerëzve të kputur. Se të gjithë flasim kullat, po në fakt janë prish shtëpitë e fukarënve, nuk janë prish shtëpitë atyre që kanë ndërtuar ndërtesa të larta. Kështu që këtu në Farg, një nga shtëpitë më të vjetra të Fargës vjetër. Më e vjetër është. Po jo vetëm më e vjetra, por edhe më e kputura. Është ajo që psoi dhe më shumë dëme. Një kontribut rëndësishëm në ndërtimin e shtëpive të dëmtuara po japin edhe kompanitë private. Kompanitë e ndërtimit tashmë kanë marrë secila nga një dosje, ka adoptuar secila nga një shtëpi, edhe për sa kohë që në këtë qytet kanë pas begati dhe prosperitet, do t'i japin mbrapsht këtij qyteti dhe bujarinë e nevojshme që ky qytet ketë të gjithë njerëzit që të jetojnë mirë, jo vetëm disa përpara, disa më mbrapa. Përveç Bashkisë së Tiranës, Ministria e Shtetit për marrëdhëniet me Parlamentin Elisa Spiropali rënditi edhe institucionet të tjera që janë mobilizuar për të kapërcyer situatën e shkaktuar nga tërmeti. Ato që vinë nga natyra ne nuk i kontrollojmë dot. Tërmeti është një nga ato gjëra, po ato që mund ta bëjë robi, ato që mund ta bëjë qeveria, që mund ta bëjë bashkia, ne do ta bëjmë. Dhe prandaj jemi mobilizuar atë në terren në të gjithë territorin.